Kanalit përfaqësohet nga... E prezentëm këta matëri. Hajde, hajde. Tash i kemi qipsat pa të zvendosën në tavolin, do t'i zbrazin në pjatë. Shpesojmë që ajë zotëria... Do t'i marrë dorë ashtë? Jo, jo, me pa i prek me dorë. Duhet mi qipë me kukë. Mbrapa, për një minutë, shanë më shumë. A bënë? A i kam hau, ma... A që s'kam hau, e bërë hune... S'ja u pako... A kam hau e bërë, dhe mi gati. Po, dhe të këtë robë... Dhe, dhe, ne shkojmë. A e ka në mundësi në mundëru? A bënë mundëru? Bënë mundëru. Leta angrit gjisë në lartë. Po. Italioni. Ndronë, shpejt. Nëse të gjë Albona, po jo Albona. Po lullu, hajtë e Albona, po i flundëm. O dërzun, o dërzun. O dërzun, o dërzun. Se, se. Ndjama. Hajtë. Jeta ma, qalë. Hajde, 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 shkojmë, shkojmë, shkojmë. Unë e pilua ekipin tamë. Ka dalë kusha, s'ke më e buka? E, ju kini orë prej restoranit. Po, e shka, s'ke një gjendje një pjatë. Ata, të rritë, rritë, mësë të rritë. Ata, nërzojnë vetë. Oke, po vazhdojnë me. Hajde, ja, o dërzumë në ta. Qo, shko. Hajde, rritë. Hajde, vlau me të rritë. O, vlau me të rritë. Rritë, mësë të rritë. 4, 3, 2, 1. Si gjema ma zemë. Bravo, bravo, bravo. Aj, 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 aj. Qërë se... Edhe kemi lojnë e fundit. Në ndjetë kemi, në ndjetë kemi ma honë. Loja me letra bore. Pra, lojnë me qipsa e fituan Ana e Malit ekipa. E kemi shumë. Urime, urime ekipa Malit.